ma shikus të emisionit Këshia Show, mi se edhe dhe një emision të uaj dhe të urin Këshia Show. Mun më vetë edhe regjia, pse son të në kom, ja ke njës me odheq, dhe ishtë ta mi afkazu tesha që mi ka thonë Su Collection, Meti, nga Gjilani, për një Su Collection, kokë si tesha të mira, mun e me shku me blinë në Gjilan dhe Prishtin. Do artë kitje për Su Collection. Falimderit edhe gjitha atyre që mësoj realizim një emisionit të unë dhe nasilën zdo këtu është Park Hill Residence, me këtë ndërtesat të mrekullushme fantastike. Kjo objek pëndërtuat për ndryshën e Prizren, atje ju mirë pretë pronori, Valuni, mëni me shku me përësit me njerë banesën e juvë, e keni si ndeti, dhe më thonë me bazen është. Do artë kitje për Park Hill Residence. Është market i fis, që është market shumë i njurë tashmë, gjinë të ofër nesh, bën shitjen e produkteve të ndryshme, sidomos produkteve zvicrone. Nëse do me bli produkte të Zvicrës, shko bli në IFIS Market. Faleminderit shumë, do rëtërgjitje, sigurisht. Është rëmë të rëntalë që bën shqitjen dhe dhënjën me qëro të pajisjeve të ndërtimit në Austri, Gjermani dhe në Zvicrë. Gjithë ju që dëni me përësit, shkëni tek pranori Gentian Dudaj e gjeni në Instagram apo në numrat e telefonit pushtë e kronit. Do rëtërgjitje, sigurisht edhe për sponsorin tonë. Është parfum piano. Me një qëndu e të parfumeve, me paketim 40 ml dhe 100 ml, e gjeni në pikat e shqitjes në gjithë Kosovë, si dhe në Maqedoninë Veriore, si dhe në pikat e Hip Petrol, e gjeni parfum piano. O është prodhim vendur, do rëtërgjitje, sigurisht. Është kompania AMO, fabrika e por konditurë në Kosovë, me prodhimit e saj të shkëlqyshme, ku në kodrë të saj janë edhe në ura marketet, me çmime shumë të lira. Prodhim vendur, do rëtërgjitje edhe për to, sigurisht. Është kombini AG që bën garazha montuese, bën gjitha llojet e gjërave nga betoni që janë të montuame, qoftë garazha apo villa apo gjëra të ndryshme i gjeni tek Shkumbini AG në Deçan, përndryshe po besoj regjia po e fokuson edhe po e çet në numrat e telefonit ku mund ta gjeni Shkumbini AG, dua të rritje sigurisht edhe për to. Si dhe është fabrika Masiti që bën prodhimin e gjicit apo lepokit për keramikat e juaja në shtime. Faleminderit shumë, dua të rritje për Masiti. Si dhe është këse grup që i ka regullu skenografin të unë të mrekullushme që gjendet në Prizren. Falim dhe shumë, dorë të kitë jelënja. Po thonjë që kemë shikushmëri shumë edhe mujnë me namorë mësysh, për atë arsye sonë të kena zgjedhë temën e mësyshit edhe magjijës, për me diskutu lidhën bi këtë temë, sonë të kam tëftuar një mësafer shumë special. Êshtë special se e para është huëgjë, e dyta vjenë prej Gjermanisë ekskluzivisht në emisionin të unë, me neve sonë të është Skender Huëgjë e mi prismi me dorë të kitë. Hajde shkuqë! Ma shumë shumë pjoka se jemë për Gjermanis. Falimderi shumë që jelë. Salam aleikum. Aleikum salam, si e si ka liuhe? Po, po mirë. Falimderi që jelë dhe prej Gjermanis në emisionin Këshia Show. Ju përshëndes për zemërsisht. Vërtet është një emisioni që luar. Falimderi shumë. E lusëm Allah një arabi që Allah cilë bereqetet mira e mbarësi i arabi. A ka orë vetë huqë? Veti 14 janë. Veti 14, dhe më unë edhe gjendë t'i kime veti, ja? Mësë të të mësë frikësa. Jo, jo, nuk të të në veç. Po thënë që kena shikushmërit më dhe mujnë më namonë mësysh. A egzistan mësyshi, në fakt? Po. Mësyshi egzistan. Dhe tek personat e mlaja? Mësyshi egzistan sa që Muhammed Arsam ka thënë. Syri është aslan. Erdzën edhe devën. Syri keq. Syri keq. Po, maj rëzikë shumë është mësyshi se sërri. E mësyshi që shbohë, ata me, thujnë ata me sytë gjelë për të morën mësyshi. Po. O, është e vërtet? Po. Po, spari, shafat dëshirë, të falendërim Allahun Gjegjela Gjileshanë hu, që na ma ka botë mund shumë arë këtë në emisionin tënë. Alhamdulillah, Rabi Lari, minin, vësallatë, vësallam, vëala, ali, sabi e gjmejin. Fillim e falendërim Allahun, subhanu tala. Vetëm për ti kërkojmë falje e shpëtim e çka kemë nevojë vetëm për të lumit Allah i kërkojmë të gjitha. Elusëm Allah një arabi për mi pëngamberin tanë, për mi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Allah i me siel mirësi edhe me garantu gjenetin. Elusëm Allah një arabi të gjitha ta cëtë të pasojnë këtë rrugë deri ditën e fundit, Allah i shpërblet me gjenet i arabi lalimin. Amen. Ne kemi ajetet kuranore ku Allahu subhanu ta'ala në ka citu edhe në ka thonë suratul El Isra, ajeti numër 82, ku Allahu Gjegjilazi shanu thët, e u dhu bilahi më në shëjtanë në rajim, bismillah rrahman rrahim, wa në në zillur mille lë Kur'anu, wa shifatu wa rahmetu lë mëminin, wa la i zidë dhalimin e ila hasara. Që në përkëthim do të thët, ne dërgum Kur'anin për besimtarët është shërim,
Sherem. Sherem. Sheremi në gjenë Kuran. Në Kuran. Edhe prej mësyshit. Edhe prej mësyshit. Këthejmi prapë të mësyshit. A është e vërtet që dhe më thonë që ata me sytë gjelbërt, sytë cilë të oknës? Po. Morën mësysh? Personi i cili i ka, ose ma shumë dhe ndodhë dhe personja, e cila i ka sytë e gjelbërt si kur gjarëpnit, ata të shkatorojnë. Pse? Të marrin mësysh, se kur mësyshi shfaqet, kur e dënë diçka me zemër, e du për shembull fëmijën shumë, mas shumë të mësysh mundet mi marrë nona dhe baba fëmijët. Pse e dojnë shumë? Pe dashurisë madhe që e dënë nona dhe baba fëmijën, mundet fëmijën natën me kajtë, mos me pitomlin, mos me hunger, mos me... Si shërohet me rukja? Shërohet, është mirë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, lexoni Kur'an. E prej Kur'anit, mas mirë ti është, të mirët një gotë me ujë, të këndohet 7 herë surtul el Fatiha, alhamdulillah, e çdo herë kur këndohet alhamdulillah, fryhet uji. Pastaj këndohet Elif Lamim, këndohet Ajetul Kursia, këndohet Kulja ju el Kafirun, këndohet Suratul Irlas, Felik dhe Nasi. Edhe fëmiu të jipet me pijata ujë edhe me la sytë. Po mas mirë ti është dhe një metodë shumë e mirë, ose nona ose baba, me marë abdes me një legen, e qata uj me enze pak edhe me pasru thmin 7 net si bjen tjeri parë në tokë. Ne mën të Allah, subhanu kala, do të lirohet fëmijo. Se, mësysh i vjen peje gjindve. E fëmijo nuk e zonë se ire, të vëgja? Ja, të fëmijo nuk mundet me dëpërtu mësyshi dëpërtan asirri magjia, jo. Po mësyshi është maj rëzikshëm se mësyshi e mytë fëmijon. E mytë fëmijon. E mytë fëmijon. Këthemi tek, se te shërën me rukë e shërën magjitë, se irët. Për së të tash edhe marë, ta e ke morë gjithët me vitë. Veti 40 jam. Edhe më sëmë gotë shumë, se somte ka me të quë, ndresh malë kun ka me të quë somte. Se ti thove veti 40 i ke morë marët. Jo, na jena kunder e gjinve, kunder sirrit. E që pëthoha ma erën, mëse më gujtë se ka më qunë ndrejsh malku? A tuta pak. Po, a më tute? Pse a ki më qunë ndrejsh malku për e meja? Jo. Je i mrekullushëm, je. E zbute pak situatën. Ka që keq janë ise me mu, po e zbute ta. Shau po që u zbute, ka qëmë? Eken. A, eken? Po. Më staknova unë na e rukje që ti në pauzë kërë të nalë mikrofoni. Ndo. Ha? A të provojnë atë cilina maj fort? Shka po më të e provojnë, pa problem. Shka po të të shbe me e o burë, unë të të më të të pëtë e jeti për me. Unë e stut ma. Unë e s'ka ma, a ka o ma gjinë stutje, shka po të amërë mene? Jo s'ka. Sigur të kupetin? Sigur të. Kupetin? Pse unë sulmojnë. Sulmojnë ty ja? Po. E mu? Jo ty nuk sulmojnë. Pse? Po unë jam më drati uri, mu më të më sulmu. Unë e kuptoj energjinë e keqe. Që si ta dim që kemi magji apo sehire në familje u që? E po. Për me kuptue, se në qatë shpi ka sihër magji, mas pare antarë të familjes nuk flasin në mëz veti. Heq. Edhe nga të rohen pa kur far arsye, as vetë se din pse unë nga të rohen. Pastaj, disa smuhen, disa kanë gjelozinë mes tjerit tjetrit, që edhe kura kthehet buka nuk hajnë të gjithë me një vend, nuk rinë së bashku, se cilin dohet dhomën e vete, ata kanë qef me nejton dë vetë mumë. Për me kuptu se sirë magjia është në të shtëpi, nuk ka bereqet, qka dhe me thonë s'ka bereqet? Ata marin të arna, po kur të shojnë fund mujt, apet jesin papare. Se kur të botë sirri magjia, e blokon këtë familjen. Për shambull, që ata djemë që janë qatë familje, sun punojnë, shkojnë me vështërsin punë. Që ata djemë, ose vajza, nuk munën me u martue, e është bloku fati ty në të martesis. Ata janë shumë agresiv janë, më njënë nga trohet me tyje. Nuk e njefë kushë baba, kushë nona, kushë vlau, se gjini aktivizot shumë shpejt. Edhe me kuptue që ose sirri magjia në shpi mas mirë të jashtë, këta persona kur dalin jashtë, jashtë të shpis, janë shumë matë qetë.
ma të thjellët janë. Si të hinë mërëna në shpe, janë isin të njëjtë atë probleme. E, qka mundet me ndodhë? Të ta mundet me ndodhë sirri magjia që kjo magjistari, i cili nuk e dënë qatë familje, për shambull për dënë me ndodhë burin edhe grunë edhe antarë të familjes, që kjo personi shkën të magjistari, edhe të filonin për duhën e me ndodhë prej familjes. Që kjo magjistari i thetë, ose ja jepë, sirri magjia ma i përhapën është me ujë të vdekur që e kemi pastru të vdekurin. Kur pastruhet i vdekis, Adri, në fund, pastruhet me ujtë pastër. Qka bënd që kjo tash që do me vjedh ujtë e magjis, e gjenazës? Kjo i merë një dy pishkira gjatë, jashtin për fundit të vdekurit, edhe gjyese për pastran tash, në fund. Që ata peshkirat lakt, a nuk i ndrydh heq, si shtrydh heq, ishtin me një najlan. Kur shka në shpe, o, është gjenja më të bëshë që mos me që ta? Vetëm një pik të ujit, me ta qitë nuj gjenazës të vdekurit, të rokë sirri magjia. Po sirri magjia e ka dy stacione. Ose nalet në të ru, ta blokon trunin e vogël, që sa interesant. Shumicën e grave kemi në cmut, mjeku i thet e ki migrenen. Po migrenen e ka, po që 20 vite ajo është e cmut. Jo, sa dresësht të vërtit mjekësia, as pak su në shëron këtë cmundje. Këtë cmundje shërohet vetëm dhe Kur'an, se ajo është bo sirri magjia, ja ka bloku trunin e vogël. Jemi në gjendje, me mleju mjekësia. Isha shku nërë psikiatri, edhe shdo përsën e kësha marrë. Ma vëndë të takim edhe mjekën. Inshallah. Pastaj, në sërë sirri i pim, ki probleme me lukëth. Ti edhe 100 herë, ki me kontrolu lukëthin, ty të dhem lukëthi, kur hanë bukë të fryët barko, të shtërëngohet barko, të vjenë për me vjellon, që to të pengon me marrë frym, të asilmon zemrën. Edhe ki shumë shenjat simptomave cirrit magjisë. E blokon. Shabukshin të pivim, më spilezan që të në të pivim. Jo. E blokon. Ma shpine. Për me kuptu se sirri magjin e ka, centrala magjis është që të preket. Që të? Që të preket. Që të. Nese që të ka dhimbje, ajtë person ose persone, nuk mundet me hecën, me hecë hecë, po me vështërsi. Pastaj, pak me punu i dhomin themrat e komis, ajo gjithë ditë e negat, vesh ratë me nejtë, apet ka dhimbje. Se sirri, magjia, gjini i blokon pjesë të trupit. Për shambull, e blokon kitë pjesën. Që të e blokon, që? Që të e blokon? E blokon të komptë. Të komptë e blokon. Se këqyrë mja bloku komptë. Personi cili ka sirri magji, nuk kanë gjendje asë me punume. Kemi pas raste. Sa ditë re, falë, ojë, sa ditë re, magjia në trupin e njëri, sa mund me nejtë? Mundet me, nëse botë sirri magjia, dikur 7-14 ditë, po jo, nuk është të vërtet, kretë më varet, që kjo magjistari, sa e ka botë sirri në fort. A i përtrim? Po, sa e ka botë fort. Po nëse botë sirri magjia, me gjakun e personit, i cili ka botë ndeshje, edhe në qatë moment, do të me marë që ata gjakun e tina që botën me vdekun, me nëse botë sirri magjia, qitet në gjellë, ose në he, a i person ka me pas probleme me lukët. Dhe sirri maj forti që bohet, na u dhe bila, Allahu ja Rabbi në mbrojt, me gjakt mëstracioneve periodeve. Aje sirri maj fuqishëm. Po, thënë që i bohet edhe me dhe dvoreve? Me dhe dvoreve bohet, i gjuhet personit për para djerës. Kush shkel i pari, aje vërtet e rogë. Munen edhe tjertë një rogë. Po, kur botë sirri magjia, sa drejtë, hajmalia do të me konë e msheft, e kum shifet, do të me konë ku kaloj njerëzit, për shembol të pragu i derës, se di badihova e len hajmalin që atje, ajo nuk aktivizohet, aktivizohet kur njerëzit hesin, për shembol në dhomën e fjetjes, ku hin dalin, po, për shembol derën e hymjes, ku hin e dalin, gjithmon, gjini, shejtani, e qënë sirrin magjin aty ku ka kalim. Po qysh mundet me konë sirrin magjia në shpitem, kur ty nuk vjen kërkush, me kërkon s'ki i ti me dhe dalun. Që këtë që bënë sirrin magjin?
E qëmë shejtanin e vetë, gjinin e vetë matëm. Ha, dhe më thonë, për përësit ka gjinin? Po. E adhe dyrt në byllën e konkret, a i përbire qilësit ka me hije. E që gjinët hinë përbire qilësit? Po. A janë ata si na? E, marin lej forme. Po, ku jetu në gjinët, do? A kanë shpi si kur na, a kanë kushere, a kanë familjarë, a ho buksi na, a martuën, po. A kanë liberalizim të vizave, a kanë lirë të na unë. Gjinët jetojnë në përbenet të ndyta. Ndyta. Jetojnë ato shpia ku janë të vetmume. Jetojnë në përbanjo. Jetojnë në WC. Në toalete. Jetojnë në përshpela. Jetojnë në për ato mbeturina ku i kemi gjuhe. Po, ma rrezikshmja që neve na sulmojnë është toaleti edhe është banjo. Nëse për para se me hi në banjo ose në toalete, do të nalëm të dera toaletes. Bëllim nëse se dim do anë, vetëm thojmi bismillah, futemi me komën e majtë mrena. Kur na futemi me komën e majtë mrena, në mesteja dhe gjinit bohët një perde. Ai ty nuk shef më, nuk mundet asë për me të sulmue. Po nëse nuk ke bo bismillah, se dimi shumë mirë, në banjo dhe në toalete, asë nuk o zote, asë nuk e në me lajket. Ata të presin, jashtë. Nëse nuk kemi bo bismillah, kemi himrana, edhe jemi zhvesh krejt, shumica e njerëzve tanë, motrave tona, këshyren pashyre, bojnë e frizura, gjini, pe pashyres i futet në trup. Në trup? Në trup. Gjini edhe, dashuris, ha? Gjini dashuris. Edhe, me një fjall tjetër, ajo është gruja e shejtanit, gruja e gjinit. Ajo, asunet më martu, asunet më fejue, se gjini nuk e lenë. Për shembull, nëse një femën i ka bu 40 vjetë, na kemi rastet që ka edhe 51 vjetë, edhe nuk martohet, tash, kur del kjo në takim me naj djallë, gjini shejtani e bën ato fëtyrë të shumëtume, tash ti je dashnori, unë jam ajo vajza si lakëm gjinin, ti mu tash më fshetë shumëtume, më fshetë si qenë, si macë, si okë, si dreqë, si dhelpen, si gjarpen, dhe ti thu, me që dreqën me shukohëna, kur së martona me ta. Se gjini në sytë tu ta paracet në këtë mënyrë, edhe ty me dvetë, a u dashuro me në ta, thu, zdi valoj që ka u bo, se fillimi ke i mirë, po mbarimi ke, i keqë, pa sukses. Po nëse edhe gjinesha dashurohet edhe në mashkull, edhe mashkulli, ja përmen zisa martesa, kërsh të bënë, ani me bëmja përmen hoqën, dhe ti je trem, ti je për hoqë, se unë s'kam kur gjëheq, ata paracitet, spranon se gjini thet, nëse ti më zirë pe trupit, unë do të në bëstyje. Se me një fjallë tjetër. E që shdukë gjini hoqë me po? Femnat e tyne... A i ko fluk shdu me gelë për pjetë, qune, si dreqë. Gjinit paracitet shumë figura. Muhammed Aslam ka thanë, kush më shef mu e ondër, leta din se më ka po original se gjini shejtani sënë paracitet vëtë në formën e pengamerit alesina. Tjera të forma, paracitet si non, si bab, si vla, persona cilë kanë dekë për para, qitash, në no, odhubile, nuk jam me ta. Me kona e një këtë që është me gjinë me shejtan. Sa dre thëmë, kusht ka vdekë tyje, ti thu baba. Thëmë, sa dre, a bëdo me ta pru babën dhe qitash në studio qëtu? Pse? Figurën e babës të në paracet një shejtana, një gjinë. Po, në të paracet me nejtë me neve, kretë në mision. Gjini, shejtani, 2-3 sekonda ma te për sënë rinë formën e gjdo pjese, se jetë komanden e aty në shtazve. Gjinit paracitën si gjarpë nëjtë. Gjinit paracitën si macë e zezë. Paracitët si qenë i zi. Paracitën njerës të mdhaj. Paracitën me hije. Zdo mos këta cilë të jenë të smutë, ta shofin ondra, të i njekon, të i mbytën. Me shka u shtje në gjenët hoqë? Se këmni të thonë, i shalas bjen sufër të imbet. Po. Gjinit u shqehen me që ato trosha që i lojmi na. Për shambull, e kemi hongër mishin e pulës. Ka met një pies e vogël e mishit, e kemi gjujtën, gjinit të bohen me hongër qatë piesen e mbeturimes. Ha. Po, na du të me pas kujdes. Gjdoher, kur i fshimi troshat, për para o konë adet të na i fshishin me një fshisa dhe i leshin mazdera atje. Kurse, nuk gudzan
Sa ajo sofra e tyne, mundet me shkel dikush, mundet me kon nai thmi I cili ka fillu për me hes, edhe shkan, e jam byt gjinit, ndo një thmi, gjin jam erkomen, jam erdoren ati fëmijë. Dhe të me pas kujdes. Gjinit u shqehen me ndytësina. Me ndytësina. Heja ma e mire tyne, është gjaku I mistracioneve. Kujdes motra, nëse një shpi është pambuku I ndyt I gjakut mëstracioneve, automatikisht hishne se këjt dreshtit kanë më të buqë aty, heja ma e mire ty në qaj është. Edhe gjdo nat, pjo e rekomandoj nëmën të Allahit, bërlogun gjune për shpis. E jo me lonë 3-4 dit aty, e njo me lonë aty, edhe, kini kujdes. Mos gaboni ndoshta komta nuk e nxen bërlogun, edhe tashna me kom e trusëm me nxonë ma tepër. Ti e mbyt ndo një gjin që jo të hongër në bërlog aty, ja ke myt ndo një pej familjes, a I ty ta mërë komën, ta mërë dorën. Kujdes, kur të himi sa drim bajnë, duhet mas pare me lëshu ujtë eftaftë, më banjë. Për shambull, u pasru shoqja, unë e zgudzoj mu pasru më banjë, për pa e pasru banjën krejtë, se gjinet, shejtanet e hajnë shkumen e sapunit, shamponit që ka metë më banjë aty. E nëse na himi shkelum ta, gjinit jam ytë ndo një thmi, ndo një pe familjes, a I ta mërë komën, ta mërë dorën. Po do të mërë shu ujnë eftoft, me pastru krejt, pastaj me hi për mundohet. Nëse lëshojmi ujtë e valë, më nërani, gjinit aty e hajnë sapunin edhe shamponin e jonë, edhe e kemi lëshu ujtë e valë, I damtojmi gjinit, I kalëm, I djegëm, I përvlojmi, a të sëllëmon tyje, ta sëllëmon familjen, sëllëmon tyje. Kujdes. Të dhoni një mesaj shumë bje, thore më se reni bërlugun të shpia. Po. Se për me kohë dë grohe, dë bura e lonë ka ka një ofdet atë e anti, po në gërlë mëq. Edhe, letë kanë kujdes. Të zhveshura, në pashyre, mos bëjnë frizura. Letë thojnë, bismillah, letë futët në banjo. Letë bënë frizurë sëtë dënë. E ju e zhveshur krejt, pa bismillah, rrenë atë bënë frizura, ko me shku ndë një dalë, mos e dikon, gjini qatë moment I futët në trupë. Ajo më ka ndohet për I burrit? Po. Sigur. Krejt, ndohet për I burrit, ajo ka lënë një jetë tjetër. Shka të kjenë këta gjendë, mërë që me mujtë mjashtë një atë kësë gjendë? E, sa vjetë rënojnë gjendë? A ku rënojnë, a mena ju uja? Gjendët, front I tyne, pista e tyne që e marin komanden, është deti. Në deti? Se, me laiket, I kanë largu. Shqipin pas ka ma shumë se të na. Me laiket, I kanë largu gjinet prej tokës, në atë ku ku ata kanë bo gjakderdje në tokë, kanë bo fesat. Në mesin e ty në nëzënën Azazilin. Azazili ishte që kjo shejtani, që u bashkan gjitë me melajke, po melajke së konë. I kanë largu prej tokës, fronti ty në është deti. Nëse tash, I madhi ty në të shejtanve, thëtë hajde një shejtanë të somë, të shka kini punue? Thëtë onë e sëtë eshtina mu I dhënu vla me vla. Thëtë mirë, ti sot qka bone, ishti na mu prish baba me djallë. Ti sot qka bone, ja qita sot qiken e vete e qita pe shpis. Ti thë shetan qka bone, unë e tha sot e ndajta burin pe grus. Kurorën e vetë shetani e jek pe kokës, dhe të ullum ventem se ti ke bo një vepër më të mirën. Do me thonë, vepra ma e modhë të shejtoni. Me nda burin për grusë. E qështë bëhët se ija me nda burin për grusë? Po. A ta spikujem qëto pak se që kjo është ma më rëndësi. Me nda burin për grusë, I qitet do të me ardhon të një magjistarë. I tash. O, për shembull, na u dhe bila, unë një magjistari, për shembull. Për shembull, po. Ti tash për dënë një femnes me blokuti ata, mos me lona jë mu martu për shemblë. Ose ti më janë zi jetën asajnë. Qa është, më ndovë I vurët më konë me mu. Po, po. Mas pari, do të me pas një fotografi të sajnë. I vugël mollë dhe shkorën si? Pa marë parasysh. Në qëtë fotografi, ja qënë magjistarit. Magjistari e lypë në emnin e nanës edhe emnin e sajnë. Magjistari, tash. Mas 12 vetë natës, është fronti e gjinve që dalin ftyrën e tokës. Magjistarët
Çdo gjin që e thirrin, çdo gjin që e çojnë mas orës 12 natës. Çi ky magjistari tash, na u do bila. Allah i shkatroft i arabi. Ky do të më kon gjinyp i papastër. Papastër. Ky zhvishet krejt lakuriç në WC. Na u do bila Allah i thëf çafën, e merr Kur'anin, e cil Kur'anin e çet në pllaka të WC-s edhe shkel me dykon. Çdo figur që e ka për shembull te fytyra i merr një 20-30 copa, a din që janë ato gjilponat në fund që e kanë fërfëra po. Edhe çdo herë e përmend një xhin i shejtan, edhe janë ngul në fytyrë. Një 20-30 copa janë ngul në fytyrë. Një 20-30 copa janë ngul në mes. Edhe një 20-30 copa janë ngul pe kombë poshtë. Më e keqja që është. Te kryt e shpon edhe qëtë një dry në mshelën. E mshel. Magjistari, që ta duhet me fut një vërd vjetër me kryç. Fotografia, futet një vërd vjetër me kryç, edhe jo, as një bur, as një familje, thëtoni më të vehten, unë se du kërkan, se gjini nuk të lëshën sa drejt për patë mbytën. Kemi raste, se thet, ti je zëgë, flutura, nëse ki banesen, 7, 8, 4, aje nuk guzën me dalë ndritare. Me bu me dalë ndritare, gjinit e ti je zëgë, provo me fluturue. Me rëthiken më të vetën, me rëthiken më të burrin, me rëthiken më të qiken, ajo nuk njef më kërkan. Ato e komandën gjini, na kemi pas raste, shokt, tri herë tha e ku mjek gruntat e konopit. Gjinet e kanë qitë ta në konop. E gjinet, sirri fort kur bëhet, nuk të lojnë për patë mbytën. Dhe i sot mbytë krejt, nuk përfondan. Po, thash me dhe maherët, ku jetuin? A kona i vend? Po, po. Vendi tyne, sa kom lezu, është Afganistani. Në Afganistan? Po. Pse? Qirdhja tyne është Afganistani. E pse, hoq? Ndokë të veqë i ka shpela shumë. Ka shpela? Po. Pse ata rinë në përshpela? Ma shumë të në përshpela rinë. E kështu, dhe më thonë, thash edhe maherët, a kanë kushereja, familja vërë tyme gjenë? Po. Gjinit. Janë 72.000 familje. Çdo gju që ekziston në dunja, ata e dinë. Po na me pacientin do të me folë gjuhën cilën e ka pacienti. Për shembull, është shqiptar, folëm gjuhën shqipe. Gjini, të na gjuhët e din. Ndash folë gjermanisht, ndash anglisht. Qysh dush folë, të na gjuhët e din. Allah e na ka mësu, me folë me ta, me djeg, me kalë, me shkatruhe. E ne e lusëm Allah një arabi, e Allah më ka dhe mundësi me komuniku gjinin, me marë gjinin komandë, edhe ku duhet qëj, nese, për shembol, është një pacient e së mund. Unë lirisht, më në vete, hinë trupin e Sadris, vete Sadria ka sera jo. Ku duhet qëj? Po, a? Po. Komunikon me ta me gjinin? Po, po. Lirisht. E me telefon a mundësh? Po. Sinqerisht? Po. Edhe me telefon. Po, a ko numër të bibere gjinin a qysh? Nese një person, është i prejkon. Vetëm fotografia tina ndot, që përshamë, nëse kina e person këtu, ne për mes tujtë këndojmi, se ajitet kuranore deportojnë, e ajitet kuranore e djegin gjinin, pa na do t'i lezojmë si o gjëlar, a jenë gjendje ma vonë e kena, dhe më thonë, e morë me dikam për Republikët edhe e banë, ma jenë gjendje? Lirisht. Sinqerisht? Për ty gjithë shka bëj. Pa ndi, e me shka shërojët magjia, hajde dolmi pak se vishkesh të full, hajde ta shërojmë burë. Magjia shërohet na që ka i dhojmë i pacientve. Magjia nese e kënë zirë gjinin për trupit, atëherë do t'i për terapia. Terapia ma e vlefshme është i praktikon 5 kotë namazit. 5 kotë namazit? 5 kotë namazit. Aja është mbrojtja si ma e mirë? Mbrojtja ma e madhe. Pastaj, me ndëgju 3 herë rukjen e Kur'anit. Janë disa rukjet e Kur'anit, cilat janë vetëm kundërsiret kundër magjisë. Për shambull, ndëgjën mëngjes, me rabdes, ndëgjën rukën e Kur'anit, edhe të ndëgjën rukën e Kur'anit, e mush një gotë, pak që të kryp, edhe voj të lirit, edhe e pen. Se krypa, edhe voj të lirit, e prish centralën e magjis në lukët. Gjinet, së ne përbavojnë krypen, edhe voj të lirit. Asë një? E prish centralën e magjis. Pa, ko, për shambull, na i mjetë tjetër që e shëran të magjin? Po. Me qka, ke morë sonde më duhet? Po, po. Kom vëlla plët kam. Hajde, për shambull, qka? Pa problem. Po. Për një shetë dhe sa hoxha i ban ato
me i kallëzu publiku që nuk ka orë qëfar dhe Hoxha. Hoxha ka shkruar edhe një shërimi me Koran i Sirit dhe Magjis. Edhe është libra Hoxhës. Ka shumë libra ti, është shërimi shpirtëruar. Hoxhë Skander Umeri, për dyshe një si Skander Hoxha ma shumë. Gjithë ju që keni nevoj, moni me shku të Hoxha. Ishë Allah si ban zudi, po nësi ju ban. Voj farës, voj farës zez. Të janë farës zez, a? Po. U i zemzem, a? U i zemzem. Këtu kallën, në qatë shtëpi, ku kallën këtu, gjinë shëjtanet s'kanë shansë. A be kallë sonë të një të nati për zonë? Po, ani. Hajde për e kuftë. Që për tebe një matë vërtë. Ama një matë vërtë, a ka, dikush ka shkrepës, nështë ta kam e në mëna të pinë cigarën e njën i ka. Falem dirit. Hajde ta kallë minjo. Lesh pak që kjo me misk është. Kjo është misk i zi. Dysof. Po fëtëra nëj, nëj. Hajde, hajde t'i gani mëski. Do të milion dikon, ose nëj shishe, Milon që të ngot, a ban që të ngot milon të? Po, ban. Ajde. Hajde, bismillah. Tu gjinë s'ka shkallip sonde. Ja. Unë e për vetë i pështu, a hoqë, ty s'ta kolla heq. Ti rrë me ta. A unë e për vim me ty. E allo, e damelin dame s'ka shkallip e koma. Në që gjithë informatës të fundi, ja mirë është. Thash më s'kohë në i farë. Më gjithë shkohë se në mund është me shërua. Po. A dhe kejtë bonë kombinime. Se cila ka vjerë. Thash këna mi spiku krejtë. Po. Që? Vesh meri irë sa e ka irë në fortë. Gjini së në përbalën. Jua? Ja. Qëre? Kjo është dru i malit hudit. Gjini së në përbalën. Kjo është misk i zi. Gjini së në përbalën. Me bo me qilë qitak, ku flenë, e qilë. Ska shantë gjini natën më të shfarë. Qështë shërën, huq, hajde, ma gjithë. Hajde. Hajde, bismillohaj. Ma gjinë e shërojmi. Tri herë në ditë me ndëgju rukjen. Kur e ndëgjën rukjen me abdes. Në saba, ndrek, në mramje. Po? 40 ditë. Kur personi është i prekun për sirët për magjis, e ndëgjën rukjen, a i mërë sukur me morë infuzion, se gjinët, shejtanët, i djek vëtëm ledzimi Kur'anit. Pa. Kështu që, pastaj, që këj person, dohet me përdor në mëngjes një lukë të hesë, vëjtë të lirë, bismillah, në tesëm, pa hongër papi, gjysë orë asë nuk kanë asë nuk pinë. Në mramje, kjo është vojë u lirit, vojë u lirit. Ti i frynë normalisht vojë të lirit. Po, këtë do të ukje. Pastaj, në mramje, kur do në mramje flajtë, bismillah, ka hongër darkë, e pin një lukë vojë të lirit. Vojë të lirit, ha? Po. Kështu dhe prënë 6 mujë. 6 mujë? 6 mujë ditë. Dytën ditë, e përdor vojën e farës zezë. Për nga mesëm ka thonë, kush e përdor vojën e farës zezë, i shërën të nasmundit për pozitikis. Kom i asheru dhe tjera smundje. Qyshe ka përdor, vojnë e ullirët e përdor edhe vojnë e farës zezë. Një dit, vojnë e ullirët, një dit, vojnë e farës zezë. Këtë terapi shkën 6 mujtë dit. Se, kush është i prekën për gjinëve për shejtanve, nuk shnoshe ta i bon e rukë edhe o shnoshe. Ja. Së kjo është, sadri. Së kur e ke prej drunin, po rojtë në mitë mrena. E rojtë i shkatëran vetë melodia e Kur'anit. Pastaj, që këj përsan duhet 30 dite me lirë trupin me vojtë të lirët, jo shumë, vetëm pak. Muhammed Asam ka thonë, kush e linë trupin me vojtë të lirët, për 60 ditë, gjinet, shejtanet, sirri, magjia, smunët me dëportu në trupin e tina, se është mbrojtje, se gjinet gërditen prej vojtë të lirët. Vojtë të lirët, po. Po. Kjo praktikohet 30 dite, 3 mujtë ditë, në saba, drejk në kësham, saba, drejk në kësham. Pastaj, duhet bëhet dhikër. Për shembull, përdoret fjala estekfurullah, që do thotë më falë Zot. Nëse është mundësia, sa ka ai kohë? Për shembull, nëse ka kohë, ne të thotë 100 herë,
300 e njëher, 500 e njëher, 700 e njëher, 1000 e njëher, le të thetë fjallin, la ilaha illallah, ja Allah, ja feta dhe thetë, ku jënë byllë rrugët e tua, se ja feta, Allah e ka një emen, ku jënë rrugët, ato rrugët e mbyllura, tu ka mbyllë fatë e, Allah subhanu tala i qelë, pashtaj është një emen, Allah e ka një emen, ja shafi, Allah e shirus, edhe Allah e ka një emën Allahu nurur semavati vel ard. Allah është dritë i qijeve dhe i tokës. Po ky pacient e përdor fjalën vetëm Allahu nur. Po çka keni, nëse zgaboj keni një ilaç që kushton shumë shtrenjtë? Po. A keni me vete sonda? Po. Penzina e gjen. Ja bre më sot. Çka kjo? Ky është miskul i zi, miskul esved. Gjinit, shejtanet... Me dasht me blik? Me dasht me blik këtu di kontena afër 1000 euro kushton një liter. Pse çka, cilat janë të mirat e ti? Po, të mirat e tina janë. Kur boj me rukje, personit ja lymi, bust ja lymi, hund ja lymi, edhe erën e ti gjinit sënë për balan. Pastaj, pacientit do të me qitë gjuhen edhe vetëm pak e prek, edhe e përbin. Kjo është helëm për e gjinit. Po kjo është misku i zi original. Original. Ka misk zi që e përzin me ujtë parfimit. Po kjo është original. E, elhamdullat, pe Allah. Mone përnahin, a ko gjenë mon se e kalëm të marë? Ja, ja, më sotot. Më sotot, më sotot. Më sotot. E, lojë, të ku të dhash, më zdajanën. Kjo është helëm për e gjinit. Nëse lyhet. Nëse përmesa e nitë. Trupi. Më në televizor gjinë. A t'ja gjuj pak. Gjuj e pak. Ha? Po ma thënë ekran. Që kështë? Alhamdulillah. Shak e po mëre. Pastaj, Sadri. Përdoret. Mëre mos ma përshet. Qaj sena. Telefoni mirë këka. Qaj. Po? Qaj sena. Përdoret mirë në dy lukë. Edhe vlohen 2 litra ujë. Edhe këta uj vlohet një gjysore, edhe pijet një bardak 300 dite. Qka ka, si hërmagji, s'ka shansë, nuk ka mundësi, gjini shejtani me përbalu këtë qajnë sena. Hujtë, am lejon, se në sy, me që e kem, në ka urdhëm safirit dy të sonte, me që t'i shpiku këtë gjonë në të është të dhaj prezent, a thonë më arët me posë mjekë në studio. Po, më arët që shia, edhe kam qef me koni mjekë. E kem një, dhe më thonë, është një mësafir special një sonte, a është psikolog klinik. Me neve sonte është Hazir Elçani, eftuaj me Eduard Rigjit. Uza, praj që ka më sundi, më rohën në shërë. Mirë, shëndet. Parëndet, shëndet. Parëndet. Mirë, shëndet. Shëndet. Ti ke orë vetë? Shëndet, ja. Dhe tërë, ti ke orë vetë sonte, si ki gjendë për viti? Jo, në asë një njërë. Jo. Jo, në asë një njërë. Bë gjendë të më thonë bashkëpëntur, më së bënane e se në keqë. Parëndet, shumë që jelë. Parëndet, mirë, shëndet. Juve, hozen, edhe gjitha që neve në shqeqojnë, i përshëndes. Falëndirë shumë që gjithë në ku. Edhe se pak shpejt, por e pranu e ftesën, falëndirë shumë. Falëndirë, do të mundohemi të bëjmë bashkë një... Këmë du diskutu për njerëzit që, dhe më thonë, realisht kanë angth, kanë depresion, kanë vujtje shpirtërore, dhe u gjakë të thonë dhe tha dhe maherë që shkenca nuk i nje këtu, dhe më thonë, nuk mund të shërëj së mundjet shpirtërore. Në fakt, psikolog, çka nëse një njeri është i smur në shpirt, të thamë kështu, kushtimisht, ku me gjithë i laqin, ose ku me lypë ndim, te hoxha, te priftja, te doktorit, te jo? Po, she, fillimisht, shkenca i nje smundjet shpirtërore, i nje dhe gjitha llojet e qarrëbullimeve cilat kanë lidhje direkte me smundjet shpirtërore, dhe tani aq lart ka evoluu shkenca kryesisht lëmia e psikiatrisë në vetë si shkencë dhe psikologjia klinike, qenë nga eksperjenca kisha pas mundësi me ndash shumë gjëra interesante. Diçka nëse mundesh me ndash po lidhur me çështje të cilat nga eksperjenca ime un trajtoj rast të tilla të cilat veç i përmendë si lloj të çrregullimeve të cilat i kanë njerëzit dhe ata gjithë gjejnë mundësinë tani edhe në Kosovë është ndryshuar mendimi se më herët ka qenë një mendim që te psikologu, te psikiatri me shku nuk duhet
Se shkojnë njerëz të tran. Se shkojnë njerëz të tillë, të cilët s'dashta me përmend atë fjalë, se është një fjalë e rënd. Por megjithatë tani ka ndryshuar edhe vedia e popullatës son, për cilën tani unë i falenderoj gjithë ata që shprehin gatishmërinë, janë të gatshëm të bashkunojnë me profesionistë, të cilët mujnë me bo më të mirë dhe shumë rregullin atë moja. Çka më shumë ndos sonte për publikun ai rast si ke posti? Po ka raste shumë, por megjithatë unë do t'ja lë kohës gjatë momenteve apo këtyre minutave cilat do t'i kemë bashkë me Hoxhën, po besoj që edhe me juve. Hoxha i sidoj gjithë dërtër më erë, ta me më milion të dërtër, si të mos nërë psikiatria, më milion të hanë shëjë shëreke. Po mirë, është mendimi tina, është mendimi tina, por me gjithë... A pajtu është ti? A besën? Jo, nuk besën gjithë? Jo, nuk besën gjithë. Se? Por... A besën për shumë që egzistojnë dimenzione tjera paralele gjinët? Ndëgjo, ato tek qërregullimet, në gjithë se na flasim tash tek pjesa e qërregullimeve, ne në gjuhën tonë shkencore flasim që gjithë ata që kanë qërregullime të rënda, psiqike, që në këtë rast janë llojet e skizofrenive, apo edhe të psikozave të ndryshme, ata kanë disa mendime jo reale, të cilat... Janë dalë shkutën për realitetit. Shkutën pak për realitetit, dhe në varet se çfarë rëndese ka në shëndetin mendor. Dhe atëherë ata gjithë që i kanë këto, apo i atakon individin kjo lloj rregullimi, përveç mendimeve, ata mendimeve jo reale, mund të kenë edhe disa ngjarje apo disa situata që ata vetë i krijojnë. Ashtu. Sigur për shembull të njerëz që me sensin të paranoja, që në vetvete ata sensin e kanë të një problematike që faktikisht e njihin veten që gjithëherë janë të rrezikuar nga njerëz të tjerë se dikush diçka po bën po i njeh, po i përndjek, po don me asgjësue gjëra të tjera, të cilat ata vetë mendimet e tyre i krijojnë ato situata. Dhe tani ne kur i morrim dhe fillojmë me i trajtu, po besoj që tani në këta minuta po besoj që do të mund t'ja dalim të bëjmë një elaborim përgjithshëm se si ne arrim ta vetësojmë klientin. Që... Po si arrini ta vetësoni klientin? Po për shembull gjithata që vijnë kanë vullnetin të vijnë. Vijnë ose vetë ose edhe mendimin e familjarëve. Ne e fillojmë me bëhat pjesën e planifikimit mirëfill të trajtimit të ti dhe nuk është një trajtim i cili mund të ndodhë me një mrekulli e një ditës me disa minuta apo një ore në trajtim dhe të bëhet mrekullia e tij. Në asnjë mënyrë kjo nuk mund të ndodhë, se shkenca nuk lejon gjonat e tila dhe ne me kalimin e kohës, me një plan të mirëfillt të trajtimit individual me klientin këtë rast që është me një rregullim të tillë, gjejmë mundësinë e ndërhyrjes në trajtim adekuat ose edhe në disa raste që gjejmë mundësinë e trajtimit të tij bashkë me një ekip apo me një grup të një trajtimi grupi familjar që mund të jemi. A jemi hapa apo vetëm me seanca? Vetëm me trajtim dhe mundësi të ngritjes së vedijes së tij, me që në fillim ai vije me një besim të ulët ndaj vetes. Sigurisht më dhonë në një farfumë ju ngrit një egon gjithsesi e ngrisi mas lartë sa që ai dikur e kupton veten, e kupton edhe realitetin edhe mendimet e ti ndryshojnë. Kështu që këtu janë gjërat cilat nuk bohen me një hipnoz apo me një ndërhyrje të shpejt për cilin me ndonë edhe hoxha si me disa gjëra. A shtarismi hoxhet? Hoxh? Për sfidon psikologu, për dhe që këtë nuk bon me rukje. A, mos ko gjenë psikologu? Mëse ko gjenë një në trup? Nuk besoj. Në asë një mënyrë. Në namën të Allahu Subhanahu wa Taala, kur është bo sërë e magjia.
që kjo magjistari ja ka qu gjinin në trup, na kemi raste që e vesum gjinin. Pse ke hin këtë trup? Dhe kom hi me nda pe burit, kom hi me anzi jetën, kom hi me shkatruhe. Gjini e dopsan, e kalë dhe djek, vetëm e le dje Kur'anin. Për shembull, nëse i bujmë rukje, po zdo me thonë që i rukje i bujmë 5 minuta, le emruhet gjini. Më varet sa është sirri i fortë, aq ma tepër do të botu. A mi bërë rukje sot dhe psikologët qëra ako gjenë? Jo, nuk kam nevojë psikologu mirë është. Se ju? E përshëndes. Qërë, përshëndes, këta qësë? Ja, hoqë, valendejt, me ke, shumë bukur. Se? Po, e dha një mendim të mirë se hoqëa e po kështu edhe pjesën... E po, që shpesan të këtë mëna? E po, atë fuqin ti me mrena që unë nuk i lejoj qasje të til mendimeve cilat mu mbojnë me unë i keqë. Kjo është e poenta e asaj krejt që klientët nga njëherë ndryshojnë në mendime dhe mendimet janë aq të fuqishme sa që ata vetë vetë ju... Po që fitan psikologa, a piknën të shka Kurana, më në shpiknua ju? Unë që ka e kësha ndohë dhe me hoqen dhe me gjithë juve, e falenderit për ftesën e mision, ka klientë që vinë fillimisht të unë në trajtim dhe që në fillim ata më thojnë se qka ta mërmenja doktora mund të shkoj edhe të këhoxha të bëj një trajtim se po mendoj që është më mirë për mua. Unë beso që këtë e marë shumë parasysh dhe e marë si mendim shumë pozitiv të se cili që mendon në të mire në vetë dhe i thamë se gjitha gjërat që ti mendon që janë shumë pozitive për ty dhe mund të ndryshojnë dhe do të bëjnë mrekullinat mira për vetën tone, shko jo vetëm të një hoqë që ti mendonë, po në qufë se ti mendonë që është edhe një prift i cili mundet me ndiku pozitivisht në mendimin tënë për cilën ti mendimet i ki tani të rrezikshme ndaj vetës, sigurisht që do të gjenë mundësi për trajtim o prufta, o prifti, o hoqëa. O të prifti të qëj. Jo, mos të keq kuptoj hoqëa, por i njëjtë është hoxha, i njëjtë është prifti për gjitha ta që mendojnë në besimet e tyre. Kësë pas ka gjenë, a hoxha? A ka gjenë trop këja ju? Drejtë ka zonë. Me lejoni, kemi pas raste, ka ndodhë në familje tem, atë shumë e kemi pas në pacientis mund, 25 vite s'ka pas kush që e shëran. Gjini shëjton një lemreke. Atërë, qka kanë bo e kanë quëve në kishë dhe qanit, i pas ka thonë dikush, mere qënë kishë dhe qanit, a i prifti, ndo është e bëndi qka. Edhe, kur ka shkue, edhe prifti ka dalë, mi bo ato doat e veta, ato lutet e veta, është aktivizu gjini, shejtani, i ki tha popit të thonë, gjavull, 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 shejtan dreqi, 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 në lafa vetë të në kishë. Dhe më nëmë ka ikë, ka ikë, ka ikë. Dhe më nëmë, po. He, po, a jetë gjendje sonë dhe përsëri me sfidu psikologu me një pacient? Po. Edhe nëse e kije, ndo një pacient, që i lajmërojt gjini, unë e pja aktivizoj, psikologu në tja stabilizat. Në tja stabilizat, po, për e një? Ndë gjo, unë këtu doshta me ndërhy, apo edhe me plotësu hoxhen, edhe juve sa për një sharim shkencëor, se njerës të cilët tani janë me shërregullime të rënda, psikologu, dhe ata në vetë vete kanë problematika në funksionim. Ashtë. Dhe performonca e tyre jetësore bije në nivel ashtë tullë, sa që ma për to ditë nuk ka. Dhe ajë mëndonë që një ditë është shumë e madhe për to sot e nesër nuk do tjetë ditë për to. Këto janë gjitha që vijnë e silën e fuqizohen nga mendimet e tyre. Dhe ne me psikoterapi, që unë jam edhe psikoterapisti CBT-s, që është një ndër... E kjo të klinikën tonë, nëse se përkëtu fëshkosovë, është përsh ka nevoj, më në me shku të Azir Elçoni në fëshkosovë, po? Falëndejt, po. Dhe për mes psikoterapisë, CBT-s, ne bëjmë punën
Rrugë e zbani jo? Jo, në asnjë mënyrë, nuk vjen konsiderata, ja. Është shkelje etikës dhe profesionit tim. E tham hapur për shkak se un jam një doktor i një shkencës psikologjisë klinike. A lejon ti që... me marr një pacientën me punë studi këtë? Gjithsesi, pse jo? Unë sum pengon ajo punë, por më vjen ta marr një karrike. Çfarë do? Çfarë përbora? A? S'ka problem ku dush. A, në po dhe me këtu në kiton për shikuzve? Ja, shto, mirë është. Po, anë, s'ka problem. Qështë dusht i vetë? Hajde. Ta përja qizmi përshkak me mbullu ftyrë. A, nuk ka problem. Më s'mundit personi kush është. Nuk është familjari ju, një është një grue, po s'është familjari ju. A, okej, do me moj konfident, a? Po. A, okej, bashkë mirë. Êshtë keq me, në vishë pak se, o më si kamera. A pjani si pare psikologa une? Për çfarë? Unë nuk jam hoç dhe unë nuk luaj rolin e hoçës, por unë luaj rolin e një doktori të një terapisti për cilën... Allah është përbërë. Kështu që... Qka ki të një bëhoç? Na gjdo pacientit që i këndojmi rupje, i vuhet gishti qito gishti tregus. Kur i vuhet gishti qito gishti tregus, atëhere gjinë e shejtani s'ka ka me ikë. Hajde, aktivizohet shumë shpejt. A guzojna me provu? Po, guzojna. Vetëm qka që nëse fillon dridhje e madhe. E nërë me emision? Po, se gjinë i shejtani pastaj mundet për mu aktivizue, po nuk është kurfa problemi. Hajde. A moj? Mon. Po problemu në përstu e që vëllë nga rikët. A i kërën e sana ju? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, minash rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillah. Namen të Allahit, për ju thirrë, çdo gjin, çdo shejtan, që është në këtë trup, lejmëronu, për ndryshë kini më kalë, kini më djekë. Uajnë e ma të kunë jetë, për këmë Allah Gjiminalë, kunë ishtë një kadirë. Lejmëronu, eselamu alaikum. Eselamu alaikum. Eselamu alaikum. Uajnë e ma të kunë jetë, për këmë Allah Gjiminalë, kunë ishtë një kadirë. Jam ashe rëgjin. Jam ashe rëgjin i walinsi, i në stetatën e tenë fëdhëmi në katarës në matë vëllet. Fa e në fëdhëllet, tenë fëdhëllet abis sultan. Kwa di ala i rabi koma ato këtë dhiban, jursën lë shuvadhën asën të siran. Bismillah. Wa nëzëllim në Kurani, me shifat wa rahmetu lë muhminin, wa le zëdhalim në ila sara. La benzëna hadhe lë Kurani, ala zëbëli lë rejtu wa shënë më të sadje min hashijat illa. Wa tilke lëm thalë në dhe bëkhali nasi lë alëkum jetë të dhëkërun. Bismillah. Shqip të fjallën, bismillah, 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 bismillah. Elhamdulillah, lëdhi alëka samate, vëllat e vëgja, alë vëllumat më nur. Thumma lëdhi në kefëru brabim, ja khedilun, huwa lëdhi lëka komitini, thumme ka dha e gjelin, e gjelin musënatun të enteron. Bismillah. Wa nëzën me lë Kurani, me shifatu wa rahmetu lë mëminin, wa le zidhali minë hela salam. La benzëna hadhe lë Kurani, alë zëbëli dhe rejtu ashmë të sadi minë hashe dhe la, wa til kalëm thë në dhe bukhal nasi lë alëkum të dhekerun. Bismillah. Ki dhim bje këtu? Ki dhim bje këtu? A'udhu billahi minë shaitan rajim, bismillah arrahman arrahim. Wa le minë shra alëke sadrek, badan në kafizirek, kaldadhi në kadin adharek, varafan alëke dhikrek, fa ina mali husri sa, ina mali husri isra, fa ida farak ta fansab, fa ila rabi ke fargab. Bismillah. Bismillah. Ina anzalahu fi lilti lkadr, vë ma adrak në mali lilti lkadr, lilti lkadr khajru min mërshu sharin, ta nëzulu me lajki dërhu fi abim rabi më kuli amër, salamën jatamatu li fejr, bismillah, Allahu Ekber. Idha zulzilet il ardhi zilzalaha, barash il ardhi athqalaha, wa qala al insanu ma laha, ya ma idha tuhadith baraha, bi anna rabbika fakhalaha, yajduru an-nas ashtat li ramana malahum, fa yawm min qala dharatin khayra yara, wa min qala sharatin sharra yara, bismillah. Abu dam lukthi? Jo, bismillah. Nuk ka ser. Jo. E pastër është. A guzina me mundi tjetër me mua? Po, po, s'ka. Kjo është e pastër ti sirr. Sukur kish sihr magji ish aktivizuar çtash. Po. Po. A mujna me lëshu? Po. Hajde.
Bismillah. Ta bina qitrë, a bunja me bua ju? Kur tha problemi nuk ka për mund, ndraj krejt. Hajde, qëni qëni. Dhe kjo është provësh, me provue, a ka se jam tropa ju? Po. Po. Ma është ta kjo kohë, zdijet? Zdijet e këqyrëm. Hajde. Hoxhje, apo? Me profesion, apo? Po. Po, edhe ma shumina... A veç të thonë hoxhja, apo e ki titullin në hoxhje? Je, ko, ko titullin. Po, a, e okej, okej. Po, edhe ma shumira me rukje. Aha, okej. Hajde. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa ana ma takun yadhabukum Allahu jinna lakum shay'in qadir. Bismillah. وعين ما تكون يتبكم الله جميعا الله كل شيء قدير بسم الله وعين ما تكون يتبكم الله جميعا إن الله كل شيء قدير بسم الله يا معشر الجن يا معشر الجن والإنس إن استطعت أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذوا إلا بسلطان فبي على ربك ما تكذبان يرسل الشواظ من السيران بسم الله ونزل من القرآن بشفاة ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا سلام لا بنزلنا هذا القرآن على الجبل إلا رأيته وعشر متصاديا من حاشية لا وتلك الأمثال نضربها الناس لعلكم تذكرون بسم الله بسم الله ألم نشرع لك صدرك بدانك بزرك الذي نكاد نظرك ورفعنا لك ذكرك فإنما لعسر يسرا إنما لعسر يسرا فإذا فرقت فانصاب فإلى ربك فارغب بسم الله الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يخذلون هو الذي خلقكم من تين ثم كذا جعل أجل مسمى تنتظرون بسم الله بسم الله اللهم رب الناس يطيب الباس وشفي انت شافي لا شفاء لا شفاء شفاء لا قدر مسا كامل نسى كل جن دريض بسم الله بسم الله ونزل من القرآن بشفاعة ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا سرا بسم الله بسم الله بسم الله شتو أكيد تنبيه؟ شتو؟ سكيد تنبيه؟ بسم الله أبو ديرنا بوديشكا؟ بسم الله سكاسر أباسر نما ذون سفاس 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 Këta studijet të batë këtë mund. Sko mi funksionu, hoqë e son. Hajt mu? A për dan? Ha? Hajde. Qa për të da? Hajde për ajko. Që të lëk? As ty sko mi funksionu. O, lëk për shvetë, pas... Vesh më sëndit, hajde. Hajde, vesh më stani. Jam shëllë si të atëmon këti me vjeta. O. Hajde, që krejtë, hajde. Që të lëk, fola për shvetë. Më zëmë të rësëve se bashkoj kratlikin. A ke dhimbje këtë? Jo. A, dhe bismillah, bëllësit. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Shuri publiku. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahman ar-Rahim, malikil mubin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dhalin. A dhalis do të mëti tut gjithë. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والف لام م ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله ونزل من القرآن بشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة بسم الله لا بنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيت واشن متصادية من حاشية الام وتلك الامثال نضربها للناس لعلكم يتذكرون بسم الله يا معشر الجن يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذوا إلا بسلطان فبألا ربكما تكذبان يرسل الشواظ من الأرض بسم الله سيل السيد إيباستري إيباستري Këtë më nëse! Që të së lëmohet gjinë, nëse personi ka gjinë, si ti më shënë qëtë? Në të që a kiti? Bam, pra këmë këtë dush, edhe ti 40 jam. Më zëmë shtë më të klonë, psikolog. Urna i në rrugë. Vesh në se pravua po, kësave se pravua dhe ti? Ja, nuk... Në shënë të kisë më të jam e me pravua? Jo, në nuk... Adi përshkak se fushat eksperimentale... Nuk i... Nuk i pëlqej. Kjo mund me ka një fushë eksperimentale, një eksperiment, por ja që me tre persona këtu në studio Hoxha e provoj, por me asë njëri nuk ndesh. Mas studios ja tërgojmë i Hoxhës,
ato video që mjekot ato video që po, këto janë gjërat cilat unë ndryshe i tham për shkak se gjatë kohës kur hoxha ishte duke e thirrat pjesën e nxerrjes këtu çysh mendon janë gjërat cilat direkt në një formë të mësimit kushtzuar që në një far forme ky shkoi mendimet janë në forma jo mendime të klientit, po mendime të ti e veta u mundu me i adaptu dhe me i shti në funksion si mendime të klienti vet. Dhe më në alë sugestionën e fërë. Po, e po kështu që nuk mundi dhe kur nuk është personi që nuk ka mundësi me ndryshu mendimin let. Ata nuk mund me vao. Po shaqë do një drejt. Nuk mund me ra dhe pre këtyre gjërave. Kështu. Se po thonë janë këto janë mashtrime. Po sigurisht që mendimet kur janë të kush të çon mashtrime gjendet. Mendimet e luhatura me kët intonimin e zërit hoxhës, me kët thirrjen e hoxhës, me gjërat që ky u mundu me sill pjesën e ndërgjegjes së klientit, por është në një pozit mirë klientit dhe nuk... Kur është pacienti ishtë ndosh, badi hava ti këndër, sa dush këndër, kur është pacienti i prekon, as elhamin s'ki shansë mja këndu, aktivizuat gjinje me në rëmi. Pse gjinët shejtanet nuk e përbalojnë lezimin e Kur'anit. Çka po mendon që po thotë ky janë mashtrim, po psikologu po thotë janë mashtrim. Po mjekësia i nxen mashtrime vetëm nëse don psikologu. Unë e marrë me veti kur kam raste, ne ti shef, vërtet... A pranëm si kërë e marrë me veti kur kam raste? Jo, nuk pranëm, për shkak se hoxha ka punën e vetë. Kështu që unë në punën e ti nuk është përdoj. Pa në përdoj, dhe më thonë hoxha së në gjonë, që remi gjonë teki, për shtë përdoj? Po, unë dhe gjë, unë thashtë që në fillim, klientet që kanë mendime në përmirësimin e gjendjes së vetë dhe dojnë me nda mendimin me mu dhe me marë mendimin serios nga një doktor. Thotë se unë mendoj me shku të një hojtë, që ka thu, doktor, a më bënë me shku? Unë i thamë, shkosh lirë. E thashtë që në fillim. Shkosh lirë, për shkak se mendimet në qoftë se janë aqë të fuqishme, ndryshon edhe besimin dhe vetës. Qoftë se ajë mendon që hojtëja do t'i ndihmoj faktikisht mendimi do të merë pozicionin e vetë dhe besimit do të përmirësohet. Do me edhe të një tim tjetër, realisht, shpesher për thënë që kryeministri Albin Kurti o po kreë forcë për që mpe me Amerikë, a më në posë e i dhe ojtë, ma zi? Miknu rukje, që pranu miknu rukje kryeministri Albin Kurti. Unë së pare përshëndes kryeministrin, e dua më zemër, Allahu ja Rabbi, do të bëjt dua për ta që të ketë suksese gjithdo punë. Nuk është ajo se tash nuk ka kaj smut edhe nuk përshën për me Amerikë, jo. A i kështë e borukje me posë muzikë? Nuk është nevoja me i borukje, po një doa mjaftën. Një doa mjaftën? Doaja mjaftën e përshëndes edhe kryeministrin, edhe presidentin e lusë Allah një arabi që Kosovat përparën përpara, na jem zemë në Kosovë. Më qute që ki parki i lejnë, mi bom i kënu rukë, jemë të alëm i balesë. Më shpja aktivizën gjinë me mashtru. Ani? Jemë mashtru ka lajo? Me mashtru ka lajo? Po me mashtru që qëfar balesë, më shpja mashtru dhe një për mu, një për psikologin, tri balesë, allo. Jo, nasë një, dhe se pranoj. Jo, a? Cëllin katë për dëmë balesë? Gat 2. Qa shto arabesht pëgjellë atë cëllin, thuj me pëdromë, në ta është me podronë banisa. Këto gjëra egzistojnë? Psikologi s'po besan. Ruje më retu të pijenve se në otën hejtë, s'ilë për së qeve. Psikologu nuk i besan. Po nësë pari e besojnë Kur'anin, fjallin Allahu subhanu ta'ala. Në shtalë psikologu për ato është besimtarës, dhe me thonë që s'po besan. Gjinët egzistojnë 2000 vjetë për parë hasti Ademit. Gjinët, shejtanët, ata e në betunë me bo vepra të qia. Shejtani ka kajt 4 herë, spari ka kajt kur Allah e dëbëj prej gjenetit e dëbëj për gjenetit.
Zdyti herë shejtani ka kajt kur Allahu e qitin tokë. Stretë herë ka kajt kur ju shpall Kur'ani Muhammed dar selam, edhe skatër tjerë kur ka linë Muhammed dar selam. Gjinit, shejtanet, as pak nuk e dojnë Muhammed dar selam. Kur vjen puna me pranu gjinit, fejnë islame, Allah, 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 shumë mirë e thetë. Muhammed Rasulullah, shumë duhet të midhon vujtje dhe sa thetë Muhammed Rasulullah, se nuk e pranan. Ne prej shumicës gjinve e kam pranu fejnë islame, jetojnë Meka, jetojnë Medine. E gjen? Gjenet i po. Gjen, po. Po, e kam pranu fejnë islame, edhe janë besue. Ta vejt që psikologu në është besin tonë. Besoj që i po, është musliman, po, po, musliman, po, po. Besoj? Besoj. E nderoj dhe respektoj edhe Kur'anin, edhe Hoxhën e respektoj. A mund gjen nuk besoj? Po, jo, në asë një mënyrë. Jo, në asë një mënyrë. Asë në dreqë që existan asë. Kemë pi që, që tha Hoxha pak bërë dhe pi u gjenozë se sana, besojnë si gjonë? Ato, ato janë besimet njerëzve cilë të mendojnë në gjërat tila, janë... Këtu janë të kota? Por janë të kota. A kështë pranue në prezencën e Sadrisë se ty me të bo sërë ma gji? Që kua letë e pranue? Po më në pa vërbë. Që unë përshë që po dhe... Në godzoft me pranue, edhe një po thamë, një qilë që i praksis këtina, praksis i kom ju mbyllë, Kymo, s'ko me kon gjendje as një pacient për me shëru. Se, sirri, magjia është realitet. Nëse o qasi burë i sinqer, lete pranan, hoqë, po duhe, provoje, sirrin, magjin, në truk tem, në praksis tina. Une jam ai cili, kom jam bëllë praksisin, edhe kymo, kur as një pacient s'ko me kon gjendje me shëru. A nëse dënë me pranu, vesh me lijen e tina. Wallahi nuk jem që bëj keq. Po, ne të pravëm vesh pak. Vetëm edhe unë jam ai cili prapë kom e shirue. Po, psikologa pranën? Letë betohet në Allahin. Pa pranën? Ndë që, këtu janë fusha eksperimentale. Eksperimentet tu nuk i pëlqej me personalitetin tim, për shkak se... A ma pranën, për shkak më të kënu kundra klinikës tonë? Jo, ndëgja, janë gjërat cilat unë nuk ja krijoj favorin jo hoxhës pas kuj tjetër, cilat do qoftë që është e vërteta, letjet e vërtet, por unë nuk besoj fare në ato, dhe kështu që ne jemi në një emision për bashkë se... E po, a dhe më thonë se këtë përmenat që ti po tutësh, më që të e kënë të ha, jo, letë e hekë për i meqë se unë nuk tutëla, nuk kam frikë fare për i kësaj, por fushën dhe mundësin e eksperimentit nuk do t'ja e përgjës. Apo pranën me ta mqelë praksisin? Jo, hoqës. A? Jo, hoqës. Apo pranën ty me ta lëshu sirën ma gjinë, ma se s'po besanë? Jo, jo, hoqës. Unë thashë se... Që ku jemi publiku? Na jemi duke... Kom i alëshu edhe kom i anëzirë për trupit. Po, a? Hoqës, ja, në gjë. Vicë kuj letë e pranën? Jo, hoqës, në gjë. Letë betohet në Allahin, une nuk besoj, e ti jenë, nëse je qasi hoqë, s'mujo. Jo, hoqës, për shkak se unë kam një personalitet, jam edhe profesor... Jo që jam, po egzistojnë për sa drejtë kësa. Po dhe po kë e ka fjallë qëllimi, me sa për e kuptaja në psikologu... I shala se ka vënu menë ndikush, me bo sërë magjë. Këpë dhe që unë e dhe më thonë, jo që tutë, na? Po zdu më prej, kemë më mazisë, kam personalitet. Nuk kam problem. A më nështë mi bo të shka pa e prej. A? Mi kënu të shka pa e prej, këpë të lehem burë. Këvi shpëllerë me po eksperimente me to. Jo, jo, se edhe ato letë... Prej tina do të mirën disa pjesë. Jo. Qka? Qka? Mirët majica tina, brekt, qerapat, fajt, flakt. Para praksisit tina do të gjuhet ujtë të vdekurit edhe dhejtë të vdekurit. Që si mqilit praksisi për 21 dit, qka do një keni, unë e përgjishtë. Edhe këj kurs ka me koni jatë, po asë një pacient në shëru. A më shëllë brate kënë zëmë kanë dënu? Se gjërësh për ta? Ja, kjo është. Sa pare pia? Pa, së dush. Pa fajmë kanë dënu. Po që këtu ndihmo. Se përdoj si një media, në nuk i di shka ena, ena që papyrë e do. A më më shëllë atë kërë? E provojna. Se gjërësh për ta? Ka doa, ka lutje, se... Më shme lakë drejtyve me ujgjenozën një vërtetë. Qaj personi, cili ta ka quhe kosën e lartë, vetëm dohet, emni që ati personit... Kosën pa faj, ozën ta qenë sa dush, ku ka, kur s'kam faj? Nevojitet, emni që ati personit, bo doa lutje, që Allah i me dërgu të aj, mëshirë, rahmet,
përmisim se Allahu është ai cili i zbut zemrat i ndëshon zemrat në fotografinë e drejturit. Se vici një gjojnë internet i vëgullë, aty shkru në drejtar. Sinqerisht për tamë, i administratës edhe... Nuk jam e aty në mesin. Sa i mshel firmat, ma mi mshel edhe këtë mburë. Sa më të në të mshel firmat. One jam për me bo mirë. One jam një ndimu. Ani dhe po, ti thoa jam mshel i klinikën që një mama mburë. Këtë rrasë po mirë, kuqë. Egzistojnë në rastet, se një mjeshtër i cili din me ta ndrejsh kjerën a i din edhe me ta prishën. E kjem varët krejt sa është mjeshtëri ekspert. Tu ka prishkerri me në rani a gjonë dhintën. Tu ka prishkerri, është mjeshtëri dëpt, ndështë ta të ndrën pjesë pa lidhe ta prishkerri në dhe matë tepër. E kjo lami nevojitet me konë ekspertik saj lami. Unë e di edhe plusin edhe minusin. Edhe plusin. Ky, mirë që dhe ti s'po parlej se hu gjatë ashtë ba ka gjonë gjolla, e ka po që ti s'po da me bolla, po menon që ti po tuptët. Jo. Ah, ja, jo, nuk është për ato. Jo, s'po besoj. Inshallah si ja ka vënë menën dikush, s'ka gjelozi dikush në ta, se këtu sen e shumë të leta jo. Edhe një pi thamë, a i s'ka nevoj me shku të magjistari heq. Shumë janë senet e thjeshta. Po, ne lusëm Allahin, Allah psikologët mi dhonë, jetë, lumëturi, fatë, knaqësi, e përshëndes, për zëmë. Faleminderit. Faleminderit, do të klitje. Ja, faleminderit. Më shku në Jemi këtu i prej blukut të marketingut, e pom që edhe në gjatë marketingit, ha, se i rëtë vishë janë e zënë. Nuk rike ho që ratë. Nuk rike ratë, vishë kënejke. Shka të ishte me thonë psikolog, se zdo ishte më të po që thua jam edhe profesor. Jo, unë jam profesor në universitet. Në universitetin ABA, ha? Edhe në ABA, po edhe në ISA buletinit Mitrovicës, në universitetin publik. Po. Dhe unë me profesion... Jam doktor i psikologjisë klinike dhe kam edhe ordinancën time këtu në Fushë-Kosovë. Po. Kështu që po du me mbet besnik ndaj njerëzve, ndaj gjithë atyre që kanë besim të unë. Dhe momentet që ata vinë dhe kërkojnë ndihmë të unë në aspektin profesional, unë në çdo kohë dhe në çdo rrethon mundohem me qenë tamam një dorë e ndihmes në rrethonat të përmirësimit të dukshëm të shëndetit mendor. Kështu që kjo është ajo çështja për cilën unë nuk desha me hy në fushat fushës eksperimentale tek hoxha ju për që ju tuta, se unë kur nuk besoj në ato gjëra, nuk kam edhe çfarë të kam frikë nga ajo çështje për cilën nuk e kam fare mendimin që a thua ekziston, a po nuk ekziston. Unë e kam një papik me dyshje, nuk ekziston. Nuk ekzistojnë gjërat, por mendimet janë tek klientët në këtë raste as të fuqishme sa që nga bota reale tjetërsohen dhe mendojnë gjërat të botës jo reale, të cilat ata mund në disa raste kemi që klientët ka që thot unë nuk flas me njerëz, por në flas me Zotin, flas me njerëz që sillen rreth meje, po çfarë tregon? Jam djalë Joe Bidenit. Çfarë janë? E kështu gjërat të cilat nuk i përkojnë me realitetin. Dhe këto janë gjitha indikacione në simptomatologjinë komplet të një çrregullimi që është një çrregullim i rënd, për cilën jo vetëm trajtimi në klinikën time, por këto raste duhet të orientohen sa më parë edhe tek psikiatrat, të cilët kanë terapinë me borna të tillat, cilat janë lloje të borna psikotrope që ato ndihmojnë dhe përmirësojnë gjendjen e tyre. Por nuk është ndoshta krejt mundësia e trajtimit vetëm me borna, e kështu që ndërmjetësimi dhe plotësimi i trajtimit të rasteve bëhet edhe me psikoterapi tek bashkëpunëtorët e mi, kolegët e mi, unë. Edhe tek ju sigurisht. Po, edhe tek unë, kështu që ne me kalimin e kohës tu i forcu gjitha gjërat bashk në ekip, në trajtim, përveç trajtimit individual dhe trajtimit grupor, familjar, i kërkojmë edhe mundësit e trajtimit nga akter tjirë institucional të cilët ata ndihmojnë dhe përmirësojnë gjendjen e klientve të cilët ne me kalimin e kohës
duke mendu me ndryshu edhe stilin e jetës të klientit, që në disa raste këta njerëz stilin jetësore kanë më ndryshe dhe ky stil këta i mban gjallë fuqishëm në atë rregullim për cilën kërkojnë. A ka mundësi me ma leju mjeku në i pacient që kësë ka mujtë me shërue? Une vetëm i këndu rukje, une du vetëm të ndimojnë pacientin. Për shambull, une i di ata pacienta, cilë që në preku me sërë me magji. Ata vetëm e bëj për hirë të Allahu Gjallaxhu shërëm, me ndimu popullit tim. Nese mjeku ma lejan, zdo me thonë tash që une pja marë punën tina krejt. Po na një këqis ka mujtë me shërue, se smundjet shpirtrore nuk shërohen aq kalaj. Sirri, magjia e ka dy stacione. Kur bëhet sirri magjia, e bllokon gjinin e shejtanit, ja bllokon kryt, ja bllokon trunin e vogël. Mjekët thojnë, sidomos te gratë, e ka migrenën. Po pse mjeku peman 15-20 ditë nuk peshëron për migrenës? Pse? Se gjinin e shejtanit ja ka bloku trunin e vogël, a te ai person është bëhet sirri magjia. Kurse ne me të Allahet e provojmi, i këndojmi rukje Kur'an, aje do të përmisohet. Për shembull, kur han buk i dhem lukthi, aje një qinë qizime, leti bën sa drej, të lukthi del kejtë normal është, analizat kejtë dalin normal, e pse, mjekësia se vërtetan, pse i dhem lukthi, pse i fryet barku, pse i shtërngohet barku, pse i vjen për me vjellon, se gjini, sirri, magjia, kur është e pime, i dhem lukthi. E, mjekësia, su një shërën të smundje. Mjekësia, mu një shërën smundjet trupore, kurse Kur'an i shërën smundjet shpirtrore. Bravo! E provojmi, Sadri, hajde dhe ti, edhe mjekun Lëldjen, në i pacient që kësë ka mund me shërue. A pranën? Vetëm dimën Allahit. So që pja marrë bukën nuk ti, o pindimaj? Qështje se, kur thët Hoxha se mjekësia nuk i trajton dhe nuk i shëron... Po e dhe dhe pak majrë që i trajton? Ja, ato i trajton e i shëron, edhe i shëron edhe i mjekon. Për tha ko? Të gjitha me kohën dhe me momentet që janë format të trajton. Në procese, me foza. E provojna, unë e në gjendje për dy orë, një arje dhimten për kres, edhe shërimin e lukëtët. E provojna kur dëni. Ky me mjekësi, unë me Kur'an. Për në svitanuzja, e provojnë me sa problem. Kur dëni, a pacientat i njën sy, a jenë prekon, apo nuk jenë prekon. E une, që shpar si kam? Ti je lokomi, në arra. Unë isha falendru shumë që keni gjithë kuën edhe musijën. Falendirit Hazel e Qonit. Falendirit e për juve. Psikoterapist, psikolog, klinik, si zhërshuje edhe ujtë, Skender Umire apo ujtë Skender Uza. Falendirit shumë, jo dhe sukses. Falendirit edhe stafit, realizus, falendirit shikuzve, notën e mirë, ka që të pësatë.